të gjithë këngëtarët I kënduet, sot të gjithë këngëtarët I kënduan iksave të tyre, gjë që bëri edhe Nora Istrefi. Duket se kjo e premte është një ditë që I kushtohet ish të dashurve të këngëtarëve tan. Mozik publikoi sot këngën Të dua, dedikim për vajzën e Tihanën, po ku përmendte edhe nënën e saj Loredanën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të njëjtën gjë, një orë më parë ka bërë dhe Nora Istrefi. Këngëtarja publikoi këngën Ciao, e cila duket çartazi se është një dedikim për ish-bashkëshortin e saj Robert Berishën. Në këngën e krijuar nga Ylli Limani, Nora I përmend Robertit shpeshherë se e ka dashur shumë, se e ka falur disa herë, se tani lidhja e tyre ka marrë fund. Ajo thumbon gjithashtu dhe ish-partneri Robertit duke I thënë këtij të fundit, bëj të fala, dashurisë së re. E kjo e premte, kush e di çfarë na ka rezervuar akoma më tej për këngë të ndryshme për sa I përket ish të dashurve të këngëtarëve shqiptarë.